Gramatika baze gjuhës angleze, Mbiemri. Çfarë është mbiemri? An adjective is a describing word. It tells you more about a noun. Pra mbiemri është një fjalë përshkruese e cila tregon më tepër për cilësinë apo vettinë apo llojin e një emri. An adjective usually appears before the noun it describes. Sometimes, though, the adjective appears after the noun later in the sentence. Karakteristika e gjuhës angleze është që mbiemri vihet përpara emrit të cilin përshkruan ai, ndërkohë që në shqip ne kemi të ndryshme. Por megjithatë ka përjashtime kur mbiemri vendoset pas emrit, por më vonë në fjali. Zakonisht mbiemri përdoret kështu: a smart dog, an old building, a tall basketball player. Pra një qen i zgjuar, një ndërtesë e vjetër dhe një basketbolist i gjatë. Siç e shohim në shqip, ne këto mbiemra i vendosim pas emrit. Le të shikojmë më tepër shembuj të përdorimit të mbiemrit. A busy street, a dark corner, a deep sea, a large bed, it is windy. Kemi pra dhe rastet kur mbiemrat përdoren pas emrit në një fjali. John's handwriting is very neat. The sea is rough. All the players are very tall. The baby's hands are very small. Sue's drawing is beautiful. That problem is too difficult. Peter is quiet today. Adjectives have different endings. Some adjectives end in ful or less. Pra, mbiemrat kanë mbaresa të ndryshme. Disa mbiemra mbarojnë me full ose less. A beautiful dress, a careless driver, a faithful dog, a harmless insect, a useful tool. An adjective that ends in less is the opposite of the same adjective that ends in full. For example, careful, careless, colorful, colorless, useful, useless, harmful, harmless. Pra, zakonisht, mbiemrat që mbarojnë me less tregojnë të kundërtën e të njëjtit mbiemër që mbaron me full. Pra, careful i kujdesshëm, careless i pakujdesshëm, colorful plot me ngjyra, colorless pa ngjyra, useful i dobishëm, useless i padobishëm, harmful i dëmshëm, harmless i padëmshëm. The full ending means having a lot of something. Pra pashtesa full tregon që kemi diçka me shumicë. For example, painful. Për shembull, painful do të thotë që kemi shumë dhimbje. Hopeful do të thotë që kemi shumë shpresë. The less ending means without. Pra, mbaresa less tregon që nuk ka një cilësi të caktuar. Për shembull, leafless without leaves. Pra leafless do të thotë pa gjete, një pemë pa gjete. Sleeveless without sleeves. Pra pa mëng. Sleeveless pa mëng. Mungojnë mëng. Some adjectives end in y. Pra disa mbiemra mbarojnë me y. A stormy sea, a dirty street, a noisy room, an oily pot, a sleepy passenger, a sunny day, a muddy path. Some adjectives end in ive. Pra disa mbiemra mbarojnë me ive. An expensive necklace, an active child, an attractive hat, a creative toy. Some adjectives end in ing. Disa mbiemra mbarojnë me ing. A caring nurse, an interesting book, loving parents, matching clothes, a smiling face. Some adjectives end in ly. Disa mbiemra mbarojnë me ly. A costly diamond ring, an elderly man, lively kittens, a lonely boy, a lovely girl, a weekly magazine. Here are some adjectives with the endings able, al, en, able, aish, and aus.
a broken car, childish behavior, a national costume, a comfortable chair, a musical instrument, a dangerous place, a terrible mess, a foolish act, a woolen sweater, a horrible smell, a wooden table, a lovable koala. These are different kinds of adjectives. Këto janë lloje të ndryshme mbiemrash. Some adjectives describe the qualities of nouns. Disa mbiemra përshkruajnë cilësitë e emrit. A cold drink, pra një pije e ftohtë. A hot bun, një panine e ngrohtë. An ugly monster, një monster I shëmtuar. A fierce dog, një qen I turbuar. A loud crash, një rënje e zhurmshme. A beautiful rainbow, a clever monkey, a difficult question, happy children, a kind lady, a new car, an old house, a pretty girl, a rich family, a sad story, a strong man, a wicked queen. Some adjectives tell you which place or country a person or thing comes from or belongs to. They are called adjectives of origin. Disa mbiemra ju tregojnë se nga cili vend apo shtet një person apo send vjen apo ka origjinën. Ato quhen mbiemra të origjinës. Australian apples, pra molla australiane. A Balinese dancer, një vallëtare nga Bali. The English language, gjuha angleze. The French flag, flamuri francez. An Italian car, a Japanese garden, a Scottish kilt, Thai boxing. Some adjectives tell you the color of things. Disa mbiemra ju tregojnë ngjyrë. The sea is blue. George is wearing brown shoes. I don't like green apples. Carrots are orange. The sky is grey. Flamingos are pink. Eggplants are purple. Roses are red. Some adjectives tell you the size of the nouns they describe. Disa mbiemra tregojnë për masat e emrit të cilin ato përshkruajnë. The word tall describes people and narrow, upright objects. For example, you can say a tall girl, a tall bookcase. Pra fjala tall përshkruan emra apo objekte që të cilat rrinë në këmbë drejt. Për shembull, mund të thoni një vajzë gjatë dhe një raft librash I lartë. A big head, broad shoulders, a high mountain, a large ship, a long bridge, a low ceiling, a narrow path, small animals, tiny insects, a wide street. The word high describes bigger or wider objects that reach great height. For example, you can say a high mountain, a high wall. Fjala e lartë, pra ndryshe nga tall, gjatë, që themi në shqip, përshkruan objekte më të gjata apo më të gjëra të cilat arrin lartësi të mëdha, si për shembull, a high mountain, një mal I lartë, a high wall, një mur I lartë. Numbers are adjectives too. They tell you how many people, animals or things are there. Sometimes they are called adjectives of quantity. Pra numrat janë po ashtu mbiemra. Ato ju tregojnë sa persona, kafsha apo sende ndodhen. Ndonjëherë ata quhen mbiemra të sasisë. 2 princesses, 3 princesses, 4 mermaids, 5 witches, 6 fairies, 7 elves, 8 puppets, 9 dwarfs, 10 angels. Other adjectives tell you something about quantity without giving you the exact number. Mbiemra të tjerë ju tregojnë diçka rreth sasisë, pa ju dhënë me saktësisht numrin e eksakt. Some soldiers, disa ushtar, a few cups, pak filxhan, a few puppies, pak këlysh.
Adjectives that tell you about quantity are also called quantifying determiners. Pra, mbiemrat të cilat ju tregojnë rreth sasisë, po ashtu quhen përcaktor sasior. A little ice cream, a little rice, not many people, too much salt, lots of insects, plenty of money, some food, is there any milk? Comparison of adjectives. Pra krahasimi I mbiemrave, shkalla krahasimore e mbiemrave. Kjo është një nga cilësitë kryesore të mbiemrit, I cili përgjithsisht sjell ndryshime në formën e mbiemrave. When you compare two people or things, use the comparative form of the adjective. Lots of comparative adjectives and in ER. Pra, kur krahasoni dy njerëz apo sende, përdorni formën krahasimore të mbiemrit. Shumica e mbiemrave marrin prapashtesën er kur janë në krahasim. Pra, cheap, cheaper, clear, clearer, loud, louder, new, newer, old, older, rich, richer. Short, shorter, tall, taller, slow, slower, thick, thicker. The word then is often used with comparative adjectives. For example, you might say Jack is taller than John. A sports car is faster than a motorbike. Pra fjala then, më, në shqip, zakonisht përdoret për mbiemrat krahasimor. Për shembull mund të thoni Jack është më I gjatë se sa John, më I gjatë. A sports car is faster than a motorbike. Pra, një makinë sportive është më e shpejtë se një motor. Use the superlative form of the adjective to compare three or more nouns. Lots of superlative and in est. Pra përdorni formën sipërore të mbiemrit për të krahasuar 3 ose më shumë emra. Shumë nga forma sipërore të mbiemrave mbarojnë me est. Clean, cleaner, cleanest. Easy, easier, easiest. Fat, fatter, fattest. Flat, flatter, flattest. Heavy, heavier, heaviest. You often add the before the superlative form. Pra shpesh vendosim fjalëzën the përpara formës sipërore të mbiemrit. For example, you say, për shembull thonin, Mount Everest is the highest mountain in the world. Pra mali Everest është mali më I lartë në botë. Peter is the tallest boy in the class. Peteri është djali më I gjatë në klasë. Use the superlative form of an adjective to compare 3 or more nouns, lots of the superlative and in est. Pra, përdorni formën sipërore të mbiemrit për të krahasuar 3 ose më shumë emra. Shumica e formën e mbiemrave në sipërore mbarojnë me est. With adjectives that end in E, add R to form the comparative and ST to form the superlative. For example, pra, me mbiemrat të cilat mbarojnë me shkronjën E, shtoni R për të krijuar shkallën krahasimore dhe ST shkallën sipërore. Për shembull, close, closer, closest. Large, larger, large, larger, largest. Safe, safer, safest. Wide, wider, widest. Use the superlative form of an adjective to compare 3 or more nouns, lots of superlative and in est. Some adjectives have only one syllable, end with a consonant, and have a single vowel before the consonant. With these adjectives, double the last letter before adding er to form the comparative and est to form the superlative. For example, pra, disa mbiemra kam vetëm një rrokje, mbarojnë me një bashkëtingëllore dhe kam vetëm një zanore përpara bashkëtingëllores. Me këta mbiemra, duhet të dyfishojmë shkronjën e fundit
dhe më pas të shtojmë ER për të formuar shkallën krahasore dhe ST për të formuar shkallën sipërore. Le ta themi më mirë me shembuj. Big, pra mbaron me G dhe ka vetëm një I përpara G-s. Në këtë rast, dyfishojmë shkronjën e fundit, pra G-n, bigger, vën 2G dhe shtojmë ER. Dhe në shkallën sipërore kemi përsëri 2G dhe ST, biggest. Dim, dimmer, pra 2M ER. Dimmest, 2M ST. Mad, madder, pra 2D dhe ER. Maddest, 2D dhe ST në sipërore. Sad, sadder në krahasore, pra 2D dhe ER. Saddest në sipërore, që është 2D dhe ST. Some adjectives have two syllables and end in Y. Pra, disa mbiemra kanë 2 rrokje dhe mbarojnë me Y. With these adjectives, change the Y to I. Pra, me këta mbiemra, ndryshoni Y-n dhe bëjeni I, then add ER to form the comparative and ST to EST to form the superlative. Pra, pasi kemi shndruar Y në I, shtojmë ER për të krijuar krahasoren, formën krahasimore, dhe ST për të formuar shkallën sipërore. Për shembull, marrim shembujt. Busy, bie Y-ja dhe shndërrohet në I. Busy dhe shtohet ER-ja. Busier. Busiest në sipërore. Pra, ka rënë Y-ja është bërë I dhe është shtuar ST-ja. Dirty, bie Y-ja dhe bëhet I në krahasimore dhe shtohet ER-ja. Dirtier. Dirtiest, pra në sipërore kemi përsëri Y-n që është ndruar në I dhe ST për sipëroren. Happy, happier. Happiest, pretty, prettier, prettiest. Pra keni parasysh dhe një herë, mbiemrat që kanë 2 rrokje mbarojnë me Y, bie, pra busy, që kemi këtu, busy 2 rrokje, bie Y-ja, bëhet I dhe shtohet ER. Në sipërore, ka rënë Y-ja është bërë I dhe shtohet ST. With some adjectives, you use more to make the comparative form and most to make the superlative form. Pra, me disa mbiemra përdorim more për të krijuar shkallën krahasimore dhe most për të krijuar shkallën sipërore të mbiemrit. Active, more active. Charming, more charming. Cheerful, more cheerful. Comfortable, more comfortable. Delicious, more delicious. Most active, most charming, most cheerful, most comfortable, most delicious në sipërore. Adjectives that form their comparative and superlative with more and most are usually adjectives with 2 or more syllables or sounds. For example, pra, mbiemrat të cilët e marrin formën e tyre në krahasimore dhe sipërore me more dhe most, janë zakonisht mbiemra me 2 ose më shumë rrokje apo tinguj. Për shembull, active, expansive, beautiful, famous, charming, fortunate, cheerful, intelligent, comfortable, powerful, delicious, valuable. The comparative and superlative forms of some adjectives are completely different words. Siç e kemi thënë, anglishtja është gjuha e përjashtimeve. Dhe në këtë rast, mbiemrat nuk bëjnë përjashtim. Disa mbiemra ndryshojnë totalisht formën kur kalojnë në shkallën krahasimore apo në shkallën sipërore. Këto mbiemra është mirë t'i mësojmë përmendsh dhe janë si më poshtë. Bad, worse, worst. Few,
less, least. Many, more, most. Much, more, most. With these adjectives, you don't add er or more to form the comparative, or est or most to form the superlative. Pra si që tha me këto mbiemra, nuk shtojmë er apo more apo most për të krijuar shkallë të ndryshme të mbiemrit, por thjesht këto ndryshojnë totalisht formë dhe mirë është që ne t'i mësojmë përmend si good, better, best, little, less, least. Dhe me këtë mbyllëm seksionin e mbiemrave.